marim informacionet më të reja që na vijnë nga aktualiteti. Pak çaste më parë, u njohëm edhe me fleshin informativ për një vendim që ka marrë ditën e sot me GKKO në ngarkim të Hekuran Markut, i njohur si ish trupruja Isaimir Tahirit, i përfshirë në një skem të trafikimi të lëndve narkotike, i dënuar me 13 vite burg, por që në fakt përfiton edhe nga ajo mas e shkurtimit këti dënimi. Për të mësuar më shumë për këtë dhe jo vetëm, por edhe për ngjarjet e tjera të aktualitetit, në lidhje të drejtë për drejtë njëkohësisht në këtë moment, e kemi kolegen Keti Banushi dhe Sokol Dema. Ju përshëndesim. Përshëndetemi, Gena. Keti, fillimisht në vendimin që është marrë sot nga GKKO për Hekuran Markun, kush është ai dhe për çfarë akuzohet? Përshëndetje, Hekuran Marku njihet si ish trupruja Isaimir Tahirit, ai akuzoi për trafik të lëndëve narkotike, është urdhër aresti ndaj tij u pre në momentin kur prokuroria e posaçme në bashkëpunim me homologët italian kanë lëshuar 37 urdhër aresti për operacionin e quajtur Shpirti. Arrestimi i tij u bë i mundur në Gjermani dhe ai u ekstradua në Shqipëri. Në fakt prokuroria e posaçme ditën e sotme ka qenë ashpër në vendimin e saj në lidhje me këtë person, pasi ka qenë vetë prokuroria që ka kërkuar 12 vite burg, ndërkohë që gjykata ka rritur dënimin me 1 vit më shumë, pra me 13 vite burg. Në do të përfitoj uljen e dënimit, uljen e 1/3 të dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar dhe ndërkohë do të vuaj 8.8 vite burg. Pra, Hekuran Marku është ekstraduar, ndërkohë që është në proces ekstradimi trupruja tjetër i Isaimir Tahirit, bëhet fjalë për Agustin Dedën, i cili është arrestuar dhe këy në Francë, por ai ka kërkuar azil politik dhe në momentin që të paktën autoritetet e vendit ku ai ka kërkuar azil të shprehen, atëherë do të gjykohet në gjykatën e posaçme. Pra janë të akuzuar për trafik të lëndëve narkotike, bëhet fjalë për 1 ton kanabis që është trafikuar në Itali në kohën kur ata pretendojnë që kanë qenë pretendohet sipas pak kanë qenë truprojat e Isaimir Tahirit, por është një akuzë që nuk është pranuar nga ana e tyre.